Zgjoheni çdo ditë të irrituar sepse jorgani juaj i vjetër është i pakëndshëm dhe nuk ka aromë të freskët? Kemi zgjidhjen më të mirë për një gjumë të rehatshëm. Prezantojmë jorganin e ri Dormeo Lavander. Për ju që doni një jorgan të rehatshëm, të bërë nga materiale me cilësi të lartë, me një aromë të këndshme që sjell freski dhe rehati gjatë gjithë natës. Është koha për jorganin më të ri nga Dormeo. Dormeo Lavander Duvet, i trajtuar me lule natyrale Livando. Jorgani i ri nga Dormeo ofron gjumë të qetë gjatë natës falë vetive vetajrosëse dhe hipoalergjenike. Më shumë qetësi, më shumë shlodhje, gjumë më cilësor. Mbani mend, kur flini mirë, edhe dita nis më mirë. Ky jorgan mund të lahet në 60 gradë pa e humbur formën apo aromën e freskët të livandos, duke mbajtur jorganin tuaj të pastër, të rehatshëm dhe me aromë dehëse. A e dini se lulet e livandos ofrojnë më shumë se aromën e tyre të mahnitshme? Ato kanë efekt të fuqishëm qetësues, relaksues, rigjenerues. Dhe pjesa më e mirë, Dormeo Lavander Duvet është i përshtatshëm për çdo stinë. Kombinimi i materialeve Well Sleep, teknologjisë Soft Dream dhe trajtimit të luleve të livandos në mbushjen e jorganit do t'ju japë një gjumë të freskët, sikur flini mes fushave të livandos. Ky kombinim ofron gjithashtu veti vetajrosëse, aromë të këndshme. Nëse vuani nga alergjitë, mos u shqetësoni. Dormeo Lavander Duvet ka veti hipoalergjike dhe antibakteriale, duke siguruar një ambient të pastër për shëndetin tuaj. Kur lahet, nuk e humbet ngjyrën e bukur vjollcë dhe gjithmonë do të duket si i ri. Ky jorgan ndihmon në lehtësimin e stresit dhe të ankthit, kështu që zgjoheni të freskët, të qetë dhe plot energji. Gjumi i mirë nuk është një luks, është shëndet dhe ju e meritoni atë. Të flesh me ndjesinë e luleve të livandos është diçka që mund ta përjetoni vetëm me Dormeo Lavander Duvet. Porosisin tani jorganin me trajtim special me lule livando për vetëm 2790 lekë. Telefononi tani, vizitoni topshop.al ose ejani në dyqanet tona kudo në vend.